Krejt qato janë kon shokët e Adem Jasharit. Janë kon shokët e Adem Jasharit, janë kon s'ka është lirë. Kur është mushtu rrethi kanë ikë tash kanë tani kanë përfitu në emër tina. A realisht po të kish shpëtu Adem Jashari, nuk kishin pas me kalu mirë këta këta shokë të famshëm tina. Që shumica prej tyre pastaj kanë shfrytzuar veç për me me vjedh. Gjithë, që po kesh çka mendoni ti për? Unë menoj që në mars 98, pra ato Po. tri ditë, ushtria çlirimtare e Kosovës ka qenë numër shumë të kufizum. Edhe Po. s'ka qenë e gatshëm, edhe me pas shku krejt ata shokë që kanë mbet jashtë rrethit, mu pas vra ditë, kush e kish vazhdu rrugën e lirisë edhe çlirimit. Prandaj çdo E ata për këta nuk pjesëtar i shku. UÇK-s Ata nuk u që të është bashku për pas rënies së Adem Jasharit, i bie që jeton edhe është ka rënë në beteja për Adem Jasharin. Edhe sot na jetojmë për Adem Jasharin, për qatë lavdi. Jo, po Prandaj- prandaj- Për qatë liri. Po, prandaj e, kjo që po thot Gazi i është një farë hipoteze që me pas shku, po ta zojmë Hashimi, Rexhepi, Jakupi, Kadria, Xhavit Haliti, këtë qëta emna të mëdhaj. Na Edhe s'po me tha pas për çfarë vra emra? qatë ditë, mu pas vra krejt qatë ditë, se bashkë i kanë do Jo, besën, su- si jo, po e su- shpjegon, atëherë, jo, su korale që shkoi kjo i gole, mos bie ki. që kush do ta kishte vazhdu luftën. Po se ta pastaj e barën marrë po këta s'ka s'morën pjesë as as një Po e betejë pronën tjetër. dhe në 99 në gaz. Po për e pronën Tu vrau popull, e qaty, marrë e tu pronën vlau djem të ri, e qaty, pronën e edhe pronën janë edhe- e pronën popull se sa për ta as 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 Jo, të jo, të ushtria gjë. çlirimtare e Kosovës ka qenë aleate e NATO-s, nuk populli ka qenë Ushtria po po jo sa arra si përmenet ti, po po djem të vajza po po 80% Maqedoni ka shku populli. Se ushtria do të me thotë po vërtetën. UÇK-ja po, po jo sa arra si përmenet ti. Sa ta kanë qenë kur Qëta luftë bre, në front s'ke s'ke po. në gaz nuk më një mohon. Veç që ndaj që ata që s'pidin ata. Cilin prej tyre ke mujtë Ti veç po dhe thu si janë konë qëto në për të veti kush janë Mirë, konë. mirë, mirë, mirë. I ki ngirta cilë komandon ka marrë vjet front në pjesë. Unë jam të E fol kemi Mujë për Krasniqin, e fakte, kemi ky atë Fehmi fol Lladorsin, për e kemi disa. Opinione. Prandaj ky avokat është dhe ky Jo, jo, po mundet nispa. më të bindi. Mirë, jemi këtu Unë jemi, po ja, them këtu një këtu fakt. jemi si, këtu jemi krejt në mënyrë të zhveshur Jo, prej çdo Gaz, grade, gaz. çdo profesioni. Nuk Këtu jemi është, vetëm nuk ka opinion as Ja, mendim. avokatin e se me kravata pas një orë. O hi s'ka rëndësi, Sandra, kravata Po vjen s'ban mirë që njeri. këta të vetëvendosët, po Nuk më nga mre. është, nuk është opinion me thonë Hashim Thaçi ka qenë lideri i UÇK-s. Është fakt. Nuk ka opinion, Hashim nuk ka Thaçi- mendim. Po letrat Se janë ka çështë qenë punë. kryesuesi i delegacionit në Rambuje, nuk ka opinion, s'është mendim, është Ju i fakt. besoni letrave, po? Jo, bas- është fakt, avokat. mirë. janë video, A janë ka vërtet? qenë, a ka verbale. qenë kryesues delegacionit në Rambuje? Pa Ibrahim Rugova e ka e ka Mirë, mirë, pranu. mirë. A ka qenë e gatshëm dhe kanë pranu që në Kosovë 12.000 forcat Milošević me met, pastaj mas mas Ajo përfundimit ka të luftës? marrëveshje që e ka bërë Amerika. Fatmirësisht Jo, se ka sa- pranu Po mbrojtje ka bo, Nuk ka 12000, po 1500. Po dhe tre, tre, 1500 është. tre. Po s'u zbatu kur? S'u zbatu se se kanë nënshkruar krimineli atje Jo, në jo, Beograd. Ka qenë trek Të edhe Pa, ndryshe. ajo kon trek jo broj. I Jo, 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 se po trek, jo, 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 jo. Fatmirësisht kasapi Milošević nuk e ka nënshkruar. Për lyshi kishte pas atë këtë, i kishte pas rreth në kufi. Po ajo kon Fatmirësisht fora ka Amerikës, se çto Amerika bën ai gore me ta. Nuk e di fora kur e ka bi, po kryesuesi i delegacionit të Atë ka orë pavarësia, se edhe këta të vetëvendosje do që se s'ko paketat e Pe jo sot, gaz, se pavarësia. jo, që të dishta Po, me po, dalë, po, kush se, e puri se, pavarësinë? se ju niku, ju vetëvendosja se keni pranuar flamurin. Tash mi sa flamur për fitoni votat e po dini po Nuk jam vdekni. unë vetëvendosje. Unë Po, jam po, po, Gazmend këtë Halili. Simpatizant. Një me këtë Glauki ju tradhtoi, a? Ken vorrem e bonin Po çka i ka nderoi lidhje? familjen Thaçi e Çka foli ka fjalë lidhje? boja. Jo edhe tha, e ka eduku dhe e ka frymëzu, tha, liderin e UÇK-s Hashim Thaçi. Unë Çka mendoni për fjalimet e Glauk Konjufcës, për këto fjalë? Ja, ja, unë kam u kursy këto ditë derisa të përfundon. Po çka mendoni ju për këto fjalime të të Glauk Konjufcës? Ai është i pavarur, është i shkolluar kryetari i kuvendit, ai ka përgjegjësinë, ai ka një përgjegjësi shtesë Është pak ndaj më i qytetarëve. kthjellëm, pak më i Jo, se ai ai është kryetari i kuvendit që ka përgjegjësi më gjan. Ai Jo, është në bre. mënyrë pozita numër 2 e hierarkisë shtetërore. Vjen film E ka zënë vetin që ka punu shek, a? Po, mirë po, nuk e di, mirë po, Që të po thoj se s'di ason. në këtë emision unë duhet më rezervu fort se në respekt po tregoj për edukatën e prindëve të mi, po edhe për profesionin që ushtroj, edhe për ata pak shkollë që kam, kur ka një një fatkeqësi në familje, pavarësisht a është natyrore, a çfarë është, aksident, incident, Po më pëlqen çdo datë lidhje për për Unë gozin, duhet- mi po kisha pas dëshirë, Me kohë kisha me pas rezervu. dëshirë kur ka njëri fatkeqësi edhe mos me kesh. Sepse Hashim thotë që edhe pa qenë vdekja e babojt të tij, pasi sa gjithë thotë që ai ka fatkeqësi, për arsye se është mborg njëri. Edhe në borg që është kur pi Po, po nuk është për qepën mu, as nuk është i për biri mu, këtij, i biri atij. as nuk është për mu, as Mendoj që nuk është është për ligësi, po, UÇK-n, ha? As nuk është për popullin, është për vepra krejtësisht ti personale. Jo, po për çfarë që thonë është ligësi me me qesh kur ka njeri fatkeqësi. Jo, jo, unë pa të ka duhet të tregu shumë i rezervuar për hir të edukatës. A kanë shkarku Glaukin që u kom me, po më mirë shkarku me jo, Vetëvendosje. Jo, mos. Se kryetari i partisë nuk u shku. Jo, jo, s'ka lidhje ai. Jo, mund të shkarku. S'ka po zvasa. Kanë me komision jo, disiplinor, jo, Vetëvendosje. Jo, jo, ai aty ka shku. Qyre mas pare komision disiplinor. Sen të keqe nuk ka me shku secili. Unë nuk shkoj, po edhe kur që shkon sen të keqe nuk ka me shku secili. Ajo është varrim, ajo është ceremoni fetare që ka të bëjë me tradita. Edhe nuk e di unë dikush që i ka bën keq. Ti edhe je fetar agjëron? Po, pjaraj me plakët që ka vdek. Bën pjaraj. Haxhia. Nuk e di unë dikush që u ankun haxhin, sen të keqe s'ka me shku. Mirë po, Unë për vete nuk shkoj. Nuk gëzu që ka ekzistu që e ka lind Hashimin. Jo, më ata. Po, do të kitë për gjithë. Për ata. Për ata. Se ka mujtë mos më martu, na kish marrë qofë. Për ata po, mujtë mos më martu, na kish marrë qofë. He, a doni pak, po, a doni pak te te Vetëvendosja. Për ata më ne krejt ndryshe, po pa thënë du më rezervu se mirë. Doni tek ta gjallë të burr. Ti ti lëm rahat ata që janë nokë. Sigurisht. Po, është është është. Doni te kryeministri Kurti para para zgjedhjeve ke thon gaz që Kur e ka ftu prokuroria ka thonë që ai se ai shkon, po s'ka desh me bo spektakle, me shku aty në prokurori, me marrë një foto, me thonë që ky dol kryeministri si korrupsion. Pse s'po shkon tash? Më së miri është mirë direkt aty me bo këtë pyetje, mirë, por normal po, është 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 i paqasshëm sepse ka ka obligime shtetërore. Ku të sheh mikrofon ik si dreqi? Po ka obligime shtetërore dhe ndoshta aty me konë po ose në pozitiv, mund me konë. Çfarë është ai është? Po, sepse po je po është pjesa, pjesa dhe presioni ndërkombëtar me ato punë të tij që i ka edhe unë e brendshme. Vëlla, po më ka pru Grenelli. Po mirë po, mirë po ajo është një veprim procedural që prokurori u dasht në forma shumë më të buta, shumë më miqësore, sepse as as nuk është po për ty si jurist, çka do thotë që kjo, domethënë kur një një prokuror Po. E thirr një një dëshmitar apo të dyshuar në këtë rast dëshmitar është, nëse s'gaboj apo? Dëshmitar. Edhe ti nuk shkon apo. Po ne. Çka nëse nesër për shembull mund të thirren si dëshmitar dhe unë a kam drejt mos me shku? Po po ti nuk. Se kom marr shembull pi njeriu të parë që udhëheq shtetin, kryeministrit të Republikës së Kosovës. Ligji vlen njëjtë mirë, po pavarësisht të barazia para ligjit nuk mund me konsideru të njëjtë këtë aspektin e ftesave si ti si unë si kryeministri. Po pse? Po ti je zanë për seancë atë. Jam po ndryshe me pas dy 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 seanca, një ose hiç asnjë, ndryshe me pas punë të 2 milion apo 3 milion njerëzve, do thotë. Po është i lirë be se kanë e peshana për iftar apo shkan? Unë që janë në iftar shkan. Po. Edhe në diskotekë. Edhe në diskotekë. A në lënë diskotekë shkan. Unë unë mendoj që që unë me kojë isha shku personalisht unë isha shku. Ata se arrestojnë apo veç kanë me vetë, diçka dhe kthejnë. Ja, ti je shku se ti si ki Zavolin, e ko Zavolin që Ja, si dëshmitar, dhe sa se ka si dëshmitar. Edhe veç diçka. Po çon ku pos që kur kur më kanë thënë se dëshmitar shumë lehtë shumë lehtë kum përfundu tana si akuzum. Se po se prokuroria ndimi batë sa ne. Edhe mund takim kanë kanë në takim, në takim punë në kohë, ka kanë kanë të më gjithë prongat para para 5 6 vjet, para 6 vjet, në takim punë në kohë, pse sa po të sikur na, ose pse pse nuk e bën ti një status në Facebook me qit, më na lëvdu neve, po të gjithë prongat tash po gjithë, po, po nuk pa du me personalizu për vete. So se kam ato probleme. Mirë po bindu se sa për zavale e sekretit Albini si ka këtu cena probleme. Pa ka me shku, si mos e. Pse merr përgjegjësinë me to? A dhe për disa të vjetë që të zonë He, o, o, jo, gaz, jo, e mos me pas shku për shembull, hipotetikisht për marrë për shembull mos me pas shku Hashimi ose Ramushi ose na shi shi çu ta protestë. Protestë. Sa ishin thy kuvendin, drejt kallza. Nuk kishin guxu me thirr hiç mas pari. Ka pasur ose kur kanë.